dashur miq, në vazhdim do të flasim për qendrën universitare frankofone, e cila këto ditë është hapur në Universitetin Hasan Prishtina, dhe për diskutuar më tepër lidhur me këtë qendër, të ftuar kemi Muhamet Ketata, drejtori i Agjencisë Universitare Frankofone për Evropën Qendrore dhe Lindore. Mirëmëngjesi, bonjour. Bonjour Edita. Si dhe Valbona Berishën, drejtoresha e Qendrës Universitare Frankofone, e cila po ashtu do të na ndihmojë edhe në asistimin e përkthimit. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Atëherë, fillimisht na tregoni pak për rëndësinë e kësaj qendre. Cili do të jetë roli i saj në Kosovë? Pour commencer, d'abord on va parler de ce centre. Quel est son rôle? Quelle est l'importance de ce centre? Écoutez, d'abord je vous remercie pour cette invitation. Le centre universitaire de la francophonie que nous venons d'inaugurer, c'est un centre qui est le fruit d'une étroite collaboration entre l'université Hasan de Prishtina et l'agence universitaire de la francophonie. Fillimisht ju falenderoj për ftesën që na keni bërë dhe domethënë është kjo qendër që u hap, u inauguruar në të premten e kaluar, është fruti i një bashkëpunimi mes Universitetit Hasan Prishtina të Prishtinës në bashkëpunim me qendrën me Agjencinë Universitare Frankofone. Ce centre se veut justement un lieu d'échange à la fois pour les enseignants mais également pour les étudiants. Comme vous le savez, les étudiants de Pristina, de cette université, sont notre priorité justement pour la continuité des études en langue française dans cette belle université. Kjo qendër do të jetë një vend për formacionin mësimdhënie në tërjetësor për mësimdhënësit e universitetit, po jo vetëm të universitetit, po gjithashtu edhe për studentët e Universitetit të Prishtinës dhe të rajonit, që është një synim i joni për studentët e Kosovës, të bashkëpunojnë me neve. Po, dhe si lindi bashkëpunimi me Universitetin Hasan Prishtina, këtu në Kosovë? Comment vous avez commencé à collaborer avec l'Université de Pristina? D'abord, cette université est devenue membre de l'agence universitaire de la francophonie depuis maintenant plus d'une année. Et deuxièmement, nous avons souhaité accompagner cette université dans sa voie de la francophonie. Universiteti i Prishtinës është antare e këtij rjeti, kësaj agjencie universitare, ma tepër gati se një vit, dhe pastaj kemi filluar bashkëpunimet pas këtij antarësimi që është antare këtij rjeti universitar. Nous avons la chance en fait d'avoir dans cette université à la fois une équipe au niveau du rectorat, une équipe qui soutient justement la francophonie, mais également une équipe pédagogique dirigée par Valbona et l'ensemble de membres de cette faculté qui soutiennent fortement la francophonie dans cette belle université. Ne kemi fat, dhe më thonë që po bashkëpunoj me një universitet, si është Universiteti i Prishtinës, normal se dhe ekipi i rektoratit, rektori, kemi mbështetje për ekipit menaxhues, po gjithashtu edhe ekipi i pedagogëve është mjaft mirë, dhe më thonë bashkëpunon me neve shumë, dhe më thonë kemi një mbështetje sa i përket frankofonisë në Kosovë. Po sa është vendi i njohur me gjuhën franke? Combien notre pays reconnaît le français, notre peuple est... Le Kosovo est un pays francophone. Kosovo është një vend francophone. Et je pense que ce n'est qu'une première étape d'avoir une première université qui soutient la francophonie, mais nous allons continuer encore à travailler avec les autres universités pour les faire adhérer tout doucement en fait dans cette voie de la francophonie. Kjo është ndoshta vetëm fillimi, pse kemi filluar me bashkëpunim me Universitetin e Prishtinës, po që matutje shpresoj se do të bashkëpunojmë edhe me universitetet e tjera rreth frankofonisë dhe ta zgjerojmë horizontin. Sigurisht, do të flasim pak për, sepse të premten thatë që është hapur qendra apo jo. Na dërgoni pak komentet e personave që ishin të pranishëm aty. Si e pritën ata këtë qendër? Donc, vendredi dernier, il y a eu l'inauguration de ce centre. Comment les gens qui étaient présents ont pu... leur réaction? Ce qui est certain, c'est que j'ai remarqué une forte francophonie, même si elle se fait très discrète. Vous le savez très bien que le Kosovo était en fait un pays très francophone. Justement, si je regarde en fait un petit peu le passé, mais un passé même
approche. Et aujourd'hui, je pense qu'il y a un retour progressif vers justement la francophonie. Ce qui est certain, l'équipe que nous côtoyons en fait au sein de cette université, elle est à la fois convaincue et motivée pour continuer à développer la francophonie. Atë që e parë, do më thëmë, po edhe gjatë inaugurimit edhe gjatë qëndrimit tim këtu, shoh se është një vend shumë frankofon, edhe bashkëpunimi jonë, do më thënë, jo vetëm për këtë qendër, po edhe me ekipin e universitetit, gjithë stafin e universitetit, edhe me personelin, do më thënë, kemi një bashkëpunim të mirë, dhe normal se frankofonia po zhvillohet shumë e hapat mirë dhe normal se shpresoj se do të zgjerohet edhe më tutje. Sigurisht rezultati pastaj nuk do të kthehet, domethënë frankofonia në atë rolin që ka pas, do ta ketë. Mirë, na tregoni pak për aktivitetet që qendrës, ku do të jetë fokusi kryesor? Les activités de ce centre. Ce centre d'abord sera un centre à la fois d'échange pour les étudiants, mais également un lieu de rencontre, un lieu d'organisation de colloques francophones, mais également nous souhaiterions qu'il soit également un lieu d'échange avec les milieux sociaux professionnels. Parce que notre objectif, encore une fois, c'est la jeunesse et la jeunesse de ce pays, pour les accompagner tout doucement vers la voie de l'insertion professionnelle, leur permettre d'avoir une première expérience professionnelle par le biais d'un stage, mais également, pourquoi pas, une voie pour intégrer une entreprise francophone. Do të thënë, kjo qendër është një vend ku jo vetëm për studentët e universitetit dhe të Kosovës, po është një qendër edhe për personelin e universitetit. Prioritetet e kësaj qendre do të jenë formacionet e shumta edhe për personel edhe për student, po një ndër prioritetet tona që cekëm edhe më herët se janë të rinjtë e Kosovës. Do të thonë, jo vetëm për formacionet për pjesën studimore shkencore, po do të ketë edhe, do të thonë, lidhjen e studentëve të universitetit me ndërmarrjet e ndryshme që mënyrë kur përfundojnë studimet, ata të gjejnë punë sa më shpejt, sa më lehtë që është e mundshme, jo vetëm student frankofon, po gjithë studentët në përgjithësi. Mirë, pse është e rëndësishme të mësohet gjuha frënge nga të rinjtë tanë? Sepse dim se gjuha angleze është një nga ato që mësohet më shumë. C'est important pour les étudiants, pour les jeunes ici, d'étudier le français. Aujourd'hui, en fait, on considère que tous les jeunes parlent au moins leur langue maternelle et, je dirais, pourquoi pas la langue anglaise. Mais on souhaite qu'ils aillent au-delà et le français, je pense que ça peut être un plus. Nous essayons d'avoir une francophonie utile. Une francophonie utile, c'est une francophonie qui permet à la fois de réussir ses études, mais également d'avoir une insertion professionnelle justement à terme de ces études-là. Mirë, trinjt e dim se e kanë gjuhën amtare, pastaj gjuha tjetër është gjuha angleze, po pse jo dhe gjuha frënge të mësohet dhe tjetë e dobishme për ata që studiojnë, për ata që e mësojnë, dhe pastaj të gjejnë punë me këtë frankofoni që tjetë e nevojshme dhe e domosdoshme për ata që e mësojnë. Të rinjtë tanë kanë treguar shpesh gatishmërinë për të mësuar gjuhët e huaja, tash në këtë rast edhe gjuhën frënge, por francezët, të rinjtë francezë, kanë menduar që ta mësojnë gjuhën shqipe dhe pse thonë që është pak më e vështirë. Nos jeunes kosovars, ils aiment bien le français, ça se voit un peu partout. Et on entend toujours que bon, ils voudraient apprendre le français. Mais du côté des Français, est-ce qu'ils penseraient un jour ou aimeraient apprendre l'albanais? Pourquoi pas? En fait, je dirais l'albanais fait partie des langues aujourd'hui connues et reconnues. Pourquoi pas? En fait, c'est une langue parmi d'autres. Et je souhaite vivement en fait au Kosovo que cette langue kosovare puisse en fait se répartir en fait un peu partout dans le monde. Pse jo, do më thonë edhe të rinjt francezë, mos më mësu edhe gjuhën shqipe, është një gjuhë shumë e mirë, që edhe gjuha shqipe është e njohur, ndoshta sigur gjuhë tjera, po është edhe ajo ka vlerën e vetë si një gjuhë e lezetshme që do ta mësojnë edhe vendet tjera. Po Muhamedi ka mësuar ndonjë fjalë shqip? Est-ce que vous avez appris un mot albanais? Bien sûr, oui. Sigurisht. Mérite ça, mi dire ça. E flamenderit, faleminderit. Mirë, nuk që nga keq. Valbona, na trego pak edhe
interesimin ndoshta që ke bërë nga interinit, ka interesim të madh për të vijuar ndoshta edhe kurse, por edhe këtë qendër. Më Për të mësuar gjuhën frënge. Po, ka qenë një kohë kur frëngjishtja u lanë anash, ndoshta periudha pas luftës, kemi pas se sidomos të student, po dhe jo vetëm të student, po dhe të nxënësit e shkollave të mesme dhe fillore, kanë zgjedhë gjuhë tjera, që është normal, po frëngjishtja ka mbet pak anash. Vitin e kalume dhe 2 vitet e fundit, kemi pa një interesim shumë atë madh, sidomos të student, dhe ndoshta aktivitetet e shumta që organizon ambasada, Aleanca Franceze, interesimi i shumë, do më thonë, po rritet për të studiuar gjuhën frënge. Dhe aplikohet ende në përshkolla? Po, Ministria e Arsimit vitin e kaluar me kurikulat e reja ka bërë që gjuha frënge të jetë gjuhë e dytë e huaj në Republikën e Kosovës. Më thonë, frëngjishtja tjetë e barabartë me gjuhët e dyta që mësohen, përpos gjermanishtës, italishtës. Që sa vite e flet ti gjuhën frënge? Sa vite u bërë? Prej fakultetit, do më thonë, e kom kry fakultetin këtu, pastaj kom vazhdu studimet në Francë. Mu më pëlqen shumë si gjuhë, më duket pak e vështirë. Jo, s'është e vështirë, duhet me fillu edhe. Po, normal. Duke që funksionon edhe Aleanca Franceze, apo jo? Edhe Aleanca Franceze funksionon shumë mirë, në bashkëpunim gjithmonë me ambasadën e Francës, këtu që është shumë prezent. Që ka aktivitetet të ndryshme që organizon? Po, ka aktivitetet shumë, tash muaj mars është muaji i frankofonisë, kemi pas, do me thonë, një javë ka qenë java frankofone, vitin e kalum kemi pas 2 javë, se vjetë do tjetë 3 javë, kështu që është, mund të themi lirisht që është muaji i frankofonisë. Mirë, Aleanca të qendrët tash do të bashkëpunojnë mes vete, apo do të shkrihen në një? Jo, të ndara do të shkrihen për bashkëpunime, normal, se ato ambasada, Aleanca dhe qendra frankofone do t'jenë me bashkëpunime të njëjta, do më thonë nuk do të kemë bashkëpunime të mira. Në tërko pak ndoshta kjo qendër do t'ju mundsoj të rinjeve tanë ndoshta bashkëpunimet me të rinjet francez atje? Do të ketë kjo qëllimi i kësaj qendre është bashkëpunimi mes trive kosovar dhe trive frankofon, jo vetëm Francë, apo vendet që i them ne frankofon këtu në Kosovë, që njohim vendet frëngjisht folse, Zvicra, Belgjika, apo dikun tjetër, po do të kem bashkëpunime dhe me vendet e Evropës tjera që është Rumania këtu afër, Bullgaria që është shumë frankofone, edhe me vendet tjera. Mbar botën, se frankofonia është rjetë ndërkombëtar, nuk është vetëm e kyçur në Afrikë ose në Evropë, është ndërkombëtar. Si që përmendë dhe ti dim se gjuha frënge do thotë i ka pasur një interesim shumë të madh, më pas kishte pak rënje dhe tash me shtrirjen e saj në 84 shtete, kam përshtypjen se po e rikthen atë kohën e mirë që kishte dikur apo jo? Ka qenë edhe ky qëllimi kryesor? Ndoshta qëllimi, se dhe e kemi pa dhe presidenti francez, do më thonë, prioritet po jep gjuhës frënge dhe frankofonisën përgjithësi. Normal se do ta ketë rolin e vet, vendin që ka pas më herët. Mohamedi ka qenë në Kosova, apo është hera parë? I pëlqen Kosova? C'est la première fois ou vous êtes déjà venu? Non, pas du tout en fait. J'ai été déjà, au moins c'est la deuxième fois. Kom ardhur dhe herave tjera, normal se është tash hera e dytë, se ka ardhur dhe një herë për një kolok, për një konferencë. Çka pëlqen më shumë në Kosovë? Ka pasur mundësi të shef diçka? Qu'est-ce qui vous plaît le plus au Kosovo? Est-ce qu'il y a quelque chose vraiment qui... Beaucoup de choses. D'abord, c'est un pays accueillant, chaleureux, francophone, et je dirais, on s'y plaît bien dedans. Ka shumë gjëra që më pëlqejnë në Kosovë, domethënë është një vend shumë i këndshëm, është frankofon dhe ka gjithçka që më pëlqen këtu. Ne jemi shumë mikprit sa ndoshta ka mund të provojnë ndoshta edhe nga ushqimet tona që kemi të veçanta. Au niveau de l'hospitalité, nous sommes bien accueillants. Peut-être aussi au niveau gastronomique, vous avez essayé, vous avez pu goûter quelque chose du pays. Absolument. J'ai beaucoup apprécié justement la gastronomie kosovare. Dhe ushqimi shumë ka pëlqyer, ushqimi kosovar. Cili do të ishte mesazhi me qenë se jemi krejt në fund të bisedës? Quel est le message comme nous sommes à la fin de l'émission? Moi, je voulais simplement encourager en fait les jeunes kosovars à continuer à apprendre les langues et surtout le français, continuer justement à avoir la possibilité avec l'agence universitaire de la francophonie, y compris aussi d'avoir de la mobilité. Et je terminerai simplement pour vous dire ce qu'a cité Madame Leila Slimani, qui est une écrivaine, prix Goncourt 2016.
Elle a dit le français c'est la langue de l'amour, l'anglais on a besoin, mais le français on le désire. Do më thonë, për fund do t'i inkurajoja të rinjt e Kosovës që ta duan ta mësojnë frenzishtën, dhe ndoshta do të përfundoj me citimin e Leila Silmani, që është një frankofone dhe është shkrimtare që ka fituar çmimin në vitin e kaluar, në vitin 2016, ka thënë se për gjuhën franke se është gjuhë e dashurisë, gjuhë e dëshirës. Se vërtet. Merci. Merci që ishe në programin e mëngjesit dhe na ofrua gjitha këto informacione. Albona, të falenderoj edhe ty. Faleminderit edhe pe juve, e shpresoj që do ta mësojmë frenzishtën shumë më shumë se Urojmë se çdo gjuhë është pasuri. Faleminderit shumë që ishit prezant. Faleminderit. Merci Edita. Të dashur miq, në vazhdim do të sjellim përpara jush një kronik që ka të bëjë me profesionin e meteorologut. Pra, meteorologu është dikush që vëzhgon, raporton dhe parashikon kushtet e motit. Me fjalë të tjera, është një person që studion në mënyrë profesionale atmosferën dhe përdor parime shkëndësore për të vëzhguar, kuptuar, shpjeguar, raportuar dhe parashikuar kushtet e motit dhe fenomenet atmosferike. Dhe në këtë profesion, një kohë të gjatë ushtron edhe Besim Aliu nga Ferizaj, dhe për më shumë detaj ndjekëm këtë raportazh të përgatitur nga kolegu Driton Ramadani.